Kosova dhe Serbia gjenden para një presioni të madhë ndërkombëtar për rifillimin e dialogut dhe për arritjen e marrëveshjes së paqes, vlerëson analisti politik Artan Muhaxhiri. Vetë emrimi i zotit Grenell në postin e përfaqësuesit special për bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë ka qenë një shenjë jashtëzakonisht e qartë nga administrata amerikane se procesi i dialogut do duhet të vazhdojë dhe që një marrëveshje është obligative për Kosovën dhe për Serbinë. Është e pritshme që në ditët e vijme të ketë presione shumë më të mëdha nga administrata amerikane në mënyrë që të vazhdoj edhe dialogu mes Kosovës dhe Serbisë. Analisti tjetër politik Faton Abdullahu shtimin e ndikimit të SBA-s në procesin e dialogut e shes si mundësi që Kosova dhe Serbia ta kenë më të lehtë arritjen e marrëveshjes. Kjo ndërhyrje është e SBA-s është një hap i mirë drejt asaj të cilën e aspirojmë të gjithë ne, besoj edhe Serbia, për një pajtim një herë për gjithmonë që ta dim se ku janë kufit, që ta dim se e njohim njëra tjetrën dhe të tjera raporte të kësaj natyre. Analistët vlerësojnë se partitë politike në vend duhet të gjejnë një formulë që sa më parë të formojnë qeverinë e re, për shkak se vendi gjendet para sfidave të mëdha. Këtë qasje të involvimit të SBA-s duhet parë si pozitive dhe duhet parë si edhe kërkesë, edhe si shtytje për të pajtuar ne ndër vetën tonë, pra për të pasur një pajtim ndërmjet forcave tona politike, sidomos këtyre dy forcave që dolën fituese, nga se po na presin zhvillime të mëdha kruciale për fatin e vendit tonë. Gjatë vizitës në Kosovë dhe Serbi, i dërguari i posaçëm i SBA-ve Richard Grenell kërkoi nga Kosova ta hiq taksën, ndërsa Serbia ta ndal fushatën kundër Kosovës dhe palët të i kthehen tavolinës së bisedimeve. Ndryshe SBA-ja mund ta shqyrtojë mundësinë për të tërhequr nga procesi i dialogut.